Samiti i NATO-s në Uells i ka shërbyer kryeministrit Edi Rama të kërkojë njohjen e Kosovës si shtet nga anëtarët e aleancës që ende se kanë bërë një gjë të tillë. Të përfundoi odiseja e njohjeve të Kosovës brenda për brenda vendeve të Bashkimit Evropian dhe që të jepet një mesazh shumë i qartë shqiptarëve në Kosovë, por edhe të gjitha atyre forcave që përpiqen të gjejnë të çara për të përcjellë energjitë negative të errësirës me të cilën duan të ambulojnë vështrimin tonë për të ardhmen. Duke mbajtur një qëndrim të fortë, kryeministri Rama ka sqaruar se për të çelur rrugën Maqedonisë si pjesëtare të NATO-s, nevojitet zbatimi i përpikt i marrëveshjes së Ohrit. Gjithë bashkë të punojnë me më shumë këngulje dhe me më shumë intensitet për të hapur rrugën edhe për Maqedoninë, por a duke bërë presionet domosdoshme mbi palët që të zgjidhin dhe të japin fund odisesë së tej zgjatur të emrit, dhe b duke kërkuar nga qeveria e Shkupit që të respektoi në frymë dhe në gërm marrëveshjen e Ohrit. Kryeministri shqiptare ka vënë theksin edhe në nevojën e përfshirjes së vendeve të tjera të Ballkanit në NATO, duke filluar me Malin e Zi, për të cilin Rama kërkoi ftesë në strategjinë e saj të zgjerimit.